Përshëndetje, mirë se erdhët në Shi e Shtëpie, një përqafim të ngrohtë nga secili prej nesh këtu në Shi e Shtëpie për të gjithë ju që po na ndiqni. Ju falenderojmë që jeni me ne e ju ftojmë të qëndroni deri në fund të programit me përmbajtjen që kemi menduar për ditën e sotme. Cila do të jetë? E shohim më një herë bashk. Do të nisim vetëm pas pak me recetat e zonjës Vjollca. Receta e parë është presh me lukanik. Ndërsa receta e dytë do të jetë tiramisu në gotë. Bukur. E në vijim, dalemi tek Elisaveta, Rusja që ka zgjedhur Shqiprinë si shtëpinë e saj të jetesës, me misione vërtet të këndshme dhe të nevojshme. Çfarë të bëjmë dhe si të sillemi nëse fëmia belbëzon do të jetë tema kryesore më pas, në të cilën do t'ju presim edhe në fund me telefonatat tuaja. Do të jemi me logopeden në studio, patjetër që ju mund të bëni pyetje nga më të ndryshme drejtuar logopedes për shqetësime që keni ju apo fëmijët tuaj, sepse janë shqetësime që lidhen pra pa u përcaktuar me një moshë të caktuar. Kështu që mund të ketë kushdo pyetje për një logopede. Belbëzimi është tema kryesore, por gjithçka tjetër mund të trajtojmë. Mund të jetë vonesa në të folur, mund të jetë ndonjë sjellje e caktuar që ju keni vënë re tek fëmijët tuaj. Kështu që ju pres me telefonata në pjesën e fundit. Ndërsa, pas pak do të jemi me recetat e zonjës Vjollca, ku siç ju thash, pra kemi një recetë të kripur dhe një recetë të ëmbël gjithashtu, nga ato që mua më pëlqejnë shumë. Kështu pra në këtë ditë pakës gri, ne do të sillim diell, besoj. Do ta sillim, pse jo? Këtu në Shi e Shtëpie. Shkojmë në kuzhinë. Ja, kështu sport, edhe unë jam shumë rehat. Mund të qarkulloj dhe të të ndihmoj më lehtë. Kur të thua shkon deri te teatri ndaj ikesh. Volleyball dije. Po, dhe kjo. Ë? Ta dinë edhe teleshikuesit, dje i kam futur të gjithë në fushën e volejbollit dhe kemi luajtur të gjithë si staf, jemi kënaqur shumë. Pas ke nisur me përgatitje, ë? Largo çik se do bësh shtëpis. Sa helbete. Po. Na kërcet në gjë këtu. Thank you. Do bëjmë presh me lukanik. Jo si recetat e preshve që kemi pru herë tjetër, kemi pru sufle me presh, kemi pru presh, tavë me presh. Edhe këtë mund të apërfundoni dhe në këtu në tengjere tigan, kjo është gjysë tengjere dy tigan, mund të apërfundoni dhe në fur. Pra, lukaniku, kjo loj lukaniku, nuk është si ai i pari që kemi përgatitur, qa bërë me të? Me këtë bëm me perime në tigan. Po? Me speca në mos gaboj. Ishe lukanik fshati. Ky është lukanik. Ky është i... Me pak fare rigon. Me rigon, në? Nuk ka shumë krip. Është... Ne i kemi shijuar të gjitha këtu. Është i përsosur. Do da presim në racione, si pas preferencave tuaja, se cili e di vetë se sa i bëm racione, nuk për i pres, kështu si preshët. Do t'i jap një faqe, që kur t'i bashkoj së bashku me preshët, mos më shpërbohen, por veç se japin një shije të mrekullueshme gatimit. Pse? Sepse është mish. Është mish i trajtuar ndryshe me erza, nuk kemi nevojë edhe të hedhim shumë erza, për arsye se shpërbohen erza gjatë gatimit që do të jenë bashkë me preshët dhe është një mënyrë ndryshe. E drejt, do t'i japë dëshije shumë të mirë, duke qenë se pikërisht ka ato erza që i duan, mes të cilave rigoni ai që dominon te ky produkt i fiks. Lukanik me nuk e ka, nuk e tepron me rigonin, që nuk do të na shijonte, por e ka në masën e duhur. Tani pjesët që mua më janë skuqur, i largoj. Në rregull. Dhe po në këtë yndyrë që ka aromatizuar lukaniku, unë do të hedh qepën. Qepën mund ta hidhni në fije, por unë e bëj në kubik për arsye se më ndihmon që dha pak lëng që ka gatimi e trash pak. Dhe ku përveç se në grirë se në kem vut, mund të agri ashtu si shdua unë.
Po. Në mënyrën që ti dëshiron, pra madhësinë që ti të pëlqen për recetën. Zonja Vjollca do ta bëj gati tani grirsen dhe të përgatis pra qepën ashtu siç duhet. Ne së bashku mund të lexojmë ndërkohë edhe përbërësit. Ja. Pun sekondash. Urna. Ruz, ruz. Perfekt. Shohim. Po thoni ju. Dal nga dal më pas. Pastaj, pastaj. Unë e bëj me dorë, siç thoshte njëra, e bëj fugaçën, e bëj me dorë. Edhe lava, edhe rrobat këtu e 25 vjet, 30 vjet përpara. Jo 30, po 40. I kena la me dorë. Po. Edhe i kemi shpla me dorë. Si pasuj, kemi zbritur në përçesmat. E sa kohë na duaj. Jeta sot është shumë e ngarkuar, prandaj për të qenë sa më komod për të gatuar në shtëpi dhe mos lodhemi, pikërisht janë të gjitha këto pajisje që kemi ne këtu. Na ndihmojnë ju nëse keni dëshirë ta bëni me dorë, sigurisht mund ta bëni me dorë. Patjetër. Shumë e drejtë. Po, për ato që duan ta bëjnë jetën më të lehtë, zgjedhin produktet. Kanë një makineri kështu se e kanë investim në familje. Është shumë e vërtetë, është thjesht për të thjeshtuar jetën tuaj çdo gjë, teknologjia për fat mirë këtë funksion ka që na vjen në ndihmë, ndaj dhe ne ju a tregojmë si një form pra, se si vetë i përdorni pajisjet dhe si ta bëni më thjesht pa u ngarkuar shumë. Po brumi, qofti picës që ne kemi sjell këtu, qofti byrekve, të gjitha mund të përpunohet dhe me dorë. Po ku ka më mirë se ti biesh sa më thjesht dhe të përfitosh kohë nga dita jote që është e artë dhe e limituar. Tani hedhim qepën. Koha e qepës. Po në këtë yndyrë. Nuk do hedhim më yndyrë, tjetër. Ka urdisim qepën, pak, fare. Për arsye, për shumë pak kohë se është grirë shumë imët. E kam thënë herë tjetër, në kontakt me yndyrën, ju e shikoni se sa imët është grirë. 10 herë duke pulsuar dorën. Këtu tani më njëherë do të hedhë dhe pudra, dy thelbi është mjaftueshëm. E rrisim pak fare temperaturën. Po, dhe e 7. Shumë mirë. Sa aromë të mirë ka lëshuar lukaniku. Po pra, lukaniku e ka aromatizuar yndyrën, e ka bërë për qef. Shkëlqyshëm. Tepër e shishme. Shumë mirë. Zoja Vjollca, po më bën përshtypje, qumësht është ai aty? Po qumësht se do ta shoqërojmë recetën me një çik pure. Ja, këtu kam zier patatet, i kam kthyer në pure, do të hedh këtu pak gjalp. Nuk sa e mirë. Sa shkon pureja në të lukanikun. E vëmë një shtrat pureje dhe sipër, nuk do bëhet me shumë lëngë, me pak fare lëngë edhe. Wow, super pjatë. Po e më ta selë që të ngrëshe. Këtu tani hedhim specat, mund t'i prisni në kubik, në shirita, si të preferoni ju, nuk ka rëndësi, nuk ndryshon prerja, shien. Tepër e mirë. E rrisim dhe një qik temperaturën. Preshët mund gatuan dhe me qumësh. Edhe me limon. Kjo që ka super e mirë, zonja Vjollca, sepse ka aromë fantastike në rast parë, po duke menduar edhe këtë, shoqërimin me purën e patates, do t'jap atë mbëlsinë e lezetshme. Në ndodhë që kemi në i qikë salam në fiks në po. Frigorifer, e pse jo, do më bësh gati një dado me lëngë perimesh. Po, e kam këtu. Mund të hedhim dhe salcën tani, po unë do hedhë preshët. Preshët gjithmonë i presim pjertas, për arsye se kanë më vështirë për të shpërbërë. Që të naruajnë formën. Dhe kam thënë dhe kur t'i hedhim pjesën e lëngshme, gjithmonë do t'a trazojmë kështu. Jo, nëse tani guxoj t'a bëj këtë, më vonë absolutisht jo. Tani t'a grim? Jo, qik më vonë. Në regull. Dhe një magi. Dhe dy pako të tila, po dhe një pako gjysë do ishte mjaftueshëm. Po. Ta shojmë tani recetën dhe e vjen se po. Ja, ti pak krip që kripa më ndihmon
të nxjerri preshi lëngun e tij. Ja, pak. Dhe i vendos kapakun. Sa të uli volumin. Tepër e mirë. Ah, që arome ka këtu. Ne do t'i lexojmë përbërësit dhe në këtë mënyrë ju keni një orientim të përgjithshëm, pra të gjithë atyre përbërësve që zonja Vjollca kishte në tryez dhe më pas radhën dhe përgatitjen ju i rishihni edhe në YouTube sa herë të dëshironi në kanalin zyrtar të televizionit Klan. Atëherë, presh me lukanik është receta që po bën sot zonja Vjollca dhe për këtë recet duen 400 gram lukanik, 1 kg presh, 1 qep, 2 thelpinj hudhër, 1 spec i kuq, 2-3 luk gjelle pure domate, krip, piper të zi, 2 luk gjelle majdanoz të grirë. Ne jemi deri te speci i kuq nëse marrim radhën e përbërësve dhe na kanë mbetur pra i kam hedhur edhe këto. Pureja domates dhe majdanozi. Po, ja dhe pureja domates. Sa i përket renditjes që kishe. Majdanozi do hidhet në fund fare. Ja. Hedhe dhe pureja e domates. Hetrazoj. Tani do të hedh një dado me koncentrat lëng perimesh. Dhe të lutem më mbush një gotë. Po, zemë, vëllëca. Do të hedh uj sa të jetë baras me nivelin e preshit. Të nxehtë? Po, po, gjithmonë të nxehtë. Faleminderit. E heqim atë pjatë. Po, po. Do na bësh tiramisu sot, ë? Hedhim edhe lukanikun këtu. Dhe i lëm të marë valë. Unë në shpinë ti me lëkshu, të zjej këtu 15 minuta, dhe 15 minutat e tjera, gjithë gatim që bëj. Për e ashto pilafin e këto. Hedhim këtu edhe qumshtin. Dhe pasaj e vendos në furë. Pse? Jam e sigur që nuk më digjet, për 15 minutan, temperaturën edhe 200 gradele nuk ka fare problem, ja dhe pureja këtu mbaroj, dhe gjithë shka është gati. Perfekt. Të lumshin duart e arta, që gjithmon sielin gjërat mira. Pak, kripi kam hedhur patateve, kur i kam zjerë, pak arë moskatë. Këtu edhe pak piper të zi, të vendosim kapakun, dhe kur të hymë në emision, në pjesë të dytë, në pjesë të dytë, e servirim. Jo, jo. A, jo? Ta vendosim dhe në furë. A, do futët në furë? Në hymë për 10 minutë, a kur u zjenë këto për 10 minutë, edhe që të gënjejmë. Edhe kjo nuk ndodhë këtu. Absolutisht, jo. Presh me lukanik, me këta emër të da gjeni edhe në YouTube dhe do da shihni pa tjetër edhe të servirur në rjetet tona sociale. Dhe mos të harojmë një detaj shumë të rëndësishëm, që ky nuk është një lukanik do si do, por është i shportës ton, i fix, ata të cilët janë gjithë një kranesh për të sjellë receta shumë të mira pikërisht të produkteve të tyre. Në këtë rast, lukaniku, tha zonja Vjollca, ka zgjedhur mes lojeve atë që është me rigon, që ka edhe aromën shumë të mirë të kësaj erëze, që jep akoma dhe më shumë shije në fakt gatimit. Po, pa tjetër. Majdanozin në fund fare para se ta servirit. Tani këtë, do bëjmë një kompost të nesot? Po, këtu ta bësh kompost? Po, të kjo? E sigur? Po, se është versioni, shikosht. Komposta. Që fletë? E, mirë, zënjë vilëca. Se unë dhja që bësh edhe atje, prendaj. Oke, kemi kumbla të thata, të cilë të shplaj me ujtë ngropë. Ma e të të shplajon? Të eqim këto, ja një sekundë vetëm. Urdhëro. Se, ka gjithë mon pyetje, si përdoret, si të bëj supën, të bëj në këtë pajisje, këtu bëhet? Po, bëhet edhe në këtë formë. Me këtë pajisjen që ju kam të reguar, pajisje e supës që unë do të vendosa ndej, që edhe ju të shihni më thjesht mënyrën se si do të përgatisim komposton. Kemi sjell dy loje supër ashtë dhe tani. Më shumë për t'ju ardhur në ndim të gjithë juve. Shumë bukur.
sjellje për bërësit e tjerë. Aty kemi kumbla të thata, një tas të madh, un kam ke 400 gramshi kumbla të thata. Ja, zonja Vjollca. Këtu kemi 100 gram sheqer, gjysë gote. Këtu kemi pak lëng limoni, ose limon tos. Atë verën, është si pas dëshirës, nëse ta konsumojnë të vegjlit nuk dhe e hedhim, nëse ta konsumojnë të rriturit dhe e hedhim, po mbasi të jetë fëtorë. Mbasi të jetë fëtorë, kështu që mbetet a lëmë këte. Kjo është opcionale. Mund t'i vendosni shkop kanele, mund mos t'i vendosni, po unë zakonisht shkopin e kanelës e hedhë ke molla, ke ftoj, këtu nuk hedhë fare. Një moment, zërën vjëllë që e sa ta vë këtë në punën. Do hedhim edhe ujë. Dhe ujë në gjithmonë duhet keni parasysh një detaj shumë të rëndësishëm, e keni brënda në end të përshkallëzuar këtë pajisje, deri në 1.5 litra hidhet ujë, qoftë për supën, qoftë për komposton që ne do të bëjmë tani. Nuk t'i kalohet kjo masë. Kjo blokë është një litër, unë po hedhë tre gota. Në regull, ta shojmë edhe me këto, për shkallëzimin, perfekt fare, ka që ishte. Ja, mo e gëzonë, dhe ta afroj se të mundova. U hodhën të gjitha, tani ta mbyllë zonja Vjollca? Po, mbyllë. E mbylla, filloj, vendosim programin, komposto. E fika. Që i bëra më, edhe njëherë, se kam vendosur mirë. Atëherë, komposto, play, kaq, play. Unë kësa play, them, ajo, normalisht mund të ketë në një emër tjetër, mund tjetë edhe thjesht shqip nise. Për 21 minuta ne do të kemi gati komposto, ndikute 21 minuta më tregon të ekranin. Po, 21 minuta nuk mund të alema aty, për arsye se do të ndrojmë vëndin. E zbresim poshtë, pa me rak fare, kemi mundësi që të ndryshojmë gjatë publicitetit vëndin e pajisjes. Por, ajo që ka është e rëndësishme është numri telefonit dhe fakti që është në ofertë, sepse ndaj ju asilim edhe mënyrat e përdorimit që gjatë këtyre ditve që është në ofertë pajisja, ju të nxitoni dhe të përfitoni. Kjo pajisje, që është pajisja e supës për të bërë qoftë kremoze, qoftë në copza, apo për të bërë komposton, dhe për të përdorur edhe thjesht si blender, sepse është një nga programet, është nga 150.000 lek, ka zvritur në 115.000 lek. Kështu që nxitoni, 115.000 lek të vjetra. Mjafton të telefononi në 069 944 24 25, dhe do të keni porosin me njëherë duke dhënë të dhënat tuaja në shtëpin tuaj. Gjithashtu mund të porosisni edhe për mes kenwood.albania në Instagram apo kenwood.albania në Facebook. Nëse doni mund të shkoni edhe në dyqan të shihni edhe pajisjet e tjera të cilat janë po ashtu në ofertë, rruga e Kavajës ish parku i autobusave pranë qendrës Kondor. Nuk ju kemi lënë asnjë nga format e përdorimit të kësaj pajisjeje pa ju treguar, kështu që nxitoni dhe bëjeni tuajën për ta thjeshtuar jetën, se kjo është ideja, të thjeshtohet e përditshmja juaj. Mund ta përdorni si për supën kremoze, si për supën me copa, qoftë edhe thjesht blender, apo për komposto që është versioni që ne do ta përdorim sot, dhe në fund fare keni dhe opsionin e vetë pastrimit që të mos lodheni, ta lani, ta shplani, po mjafton ta mbushni me ujë, t'i hidhni solucionin, vëreni në këtë opsion dhe pastrohet vetë. Mjafton një shplarje në fund dhe është gati. Zonja Vjollca, shkojmë në publicitet. Patjetër. Në recetën e dytë, zonja Vjollca ka menduar të sjellë një tiramisu, po në gotë, se përve sa pash në titull. Kështu që takohemi për pak minuta, vjoni që ndroni me ne në Shije Shtëpie. Publicitet. Dhe ja ku jemi për sëri bashkë me zonjën Vjollca, do të vjojmë tani me recetën tjetër. Propozoj të shojmë me njëherë për bërësit që ti keni më të thjeshtë, edhe ti shënoni dhe të shihni se çfarë ju duhet ndoshta për të shtuar, nëse dëshironi që sot të përgatisni tiramisu në gotë. Atëherë, çfarë na duhet për këtë recetë? Na duhen vetëm 4 të verdha veze, 100 gram sheqer, 500 gram mascarpone, në duen gjithashtu edhe të bardhat, 4 të bardha veze. Nescafe, 12 biskota Savoyard, dhe në fund kemi dhe kakao ose qokolat fondente të grirë. Një ëmbëlsirë që do të serviret në gotë, që mund tjetë e shkëlqyër edhe për ndo një rast që ju mund të keni, apo thjesht për të shuajtur atë nepsin për një gjithë ëmbël të shishmet mirë, si që është
tiramisuja. Me përbërës fantastik, të cilat janë përgjithsisht në shtëpi, thjesht mascarpone është një gjë që merret ekstra dhe lloji biskotave që përgjithsisht mamat njëherë i mbajnë në shtëpi se çoç bëjnë ëmbëlsira me to, nga më të ndryshmet. Shumë bukur. Ma hap çka këtë? Këtë zemë sa po. Ta bëjmë gati? Po. Është një procesor fantastik nga Kenwood. Vetëm uf. Edhe aty mund të grimë. Mund të grimë me këtë feta, karote, kungulli, patate, mund të grimë kështu i kthejmë nga ana tjetër. Çfarë s'bën me këtë? Mund të rrajmë edhe të bardhat e veze. Po. Shumë me këtë këtu. Tani, për tiramisu, mjafton që t'i lagni këto biskotat savojart, kur ne i bëjmë në një tepsi. Edhe kur i bëjmë në gotë, po unë për t'i dhe një formë më estetikisht më të mirë, do t'i gri. Shumë mirë. Ose për të bërë dhe cheesecake-un. I vendosim këtu. Dhe i kthejmë. I grim si në... Biskotat griras, dhe shatë them një. Dhe më thënë imët. Imët. Shumë mirë. Ska probleme, edhe në qofë se janë copza-copza, shifet i vetë, them unë se kur do të ndalësh. Pa, se vura i qikësi shumë, për hajtë. Ja, ta provoj. Të grisje, është duhet jeme kujtë e shumë në ndyllje. Është shumë thjeshtë. Këtej. Se ti e shikon, zënja Vjolca. Po. Mos është mbushur shumë, edhe nuk në mbyllet. Perfekt fare. Tani dhe një rotullim këtu të ngecim. Po. Ja, ngeci. Ka ngecur të dyja. E kam vënë prizë, zënja Vjolca? E vura? Pa. Po, sigur është vënë. E po, atër, nuk e di që i bëra. Nuk e kam gjetë mirë, zënja Vjolca. Këtu e kam. Po, këtu e kam. E kam shtyrë shumë mirë, po nuk po e ndez dot. Bo, duhet më ndimoni. Më ndimoni juve a ndihmë, do shka. Hajde. E ndezim. Sa të rahun vezën, ti a gjena në kësaj. Sa mos i bëra gjë prizës, tu ashtë parën, që bëra zzzzz. E, kedi. E kam bërë. Sa të rahun vezën, ti e regulon atë. Prisha punë më duket. Do të regulloj me prizë tjetër, do të aprovoj të një prizë tjetër. E gjitha të ky është procesori që ne do të grim biskotat për ëmbëlsirën e zonjës Vjolca. Gjithashtu, kur ta merrni do të gjeni gjithashtu edhe disa prerëse të tjera. Zonja Vjolca përmendi këtë, që është në momentin që ju e vendosni në sipërfaqe, mjafton të shtoni produktin e zëm kungull. Dhe formën e përcaktoni ju, nëse doni që tjetë në këtë version, pra hol-hol, mjafton të vendosin në këtë drejtim. Nëse doni që të grini në flet-flet, e këtheni, dhe si që shikoni, prersja këtej është nga ana lartë. Ta në i tira unë që i gëzit? Jo, nuk nga bëka kjo, është prishur kjo. E pra, kam prish prizën. E prisha unë që parë, normalisht. Atëhere, po dalë ke priza tjetër. A, më i zënja Vjolca. Mëndiqë, e gëzonë. Masile dhe e sheqerin këtej? Po, zënja Vjolca, unë e bëra këtë punë. E regulojmë. Si do rish pangronë tiramisu? Shqyru që kemi prizat e tjera. Sot meritoj të dënohem. Sot meritoj të dënohem. Kjo është ndëshkim për ëmbëlsirën që doja. Mund të asilë është këtu edhe. Mips, më silë sheqerin. Rajmë të verdat e vezve. Duke hedhur pak nga pak, 50 gram. 100 gram duhet gjithsej, 50 gram sheqer. I rahim dheri sa volumi i vezve të rritet, hiqi këto Katerina. Mirë. Hiqi edhe këtë. Të rritet dhe të verdat e vezve të zbardhen. Pra, kur janë zbardhur të bardhat, të verdat janë bërë si të bardha, atëhere filloi Katerina. E, rregullova. Atëhere sheqeri do të thotë që është shkrirë. Vazhdo shikoj që Katerina tani, se si do gri. Tani të gri, më në fund. Se unë vetëm këtë pun do bëj. Pjesë të ndez. Pra, ka dy versione, dy nivele shpejtësie. Ka dhe versionin me pulsim. Unë po e kaloj të kjo me pulsim. Që të trazohen të gjitha mire mire.
besoj se u bë gjitha. Të gjitha u grin, perfekt fare. Pra si që thash, është versioni me pulsim, ose niveli i parë, ose niveli i dytë. Kjo ishte. Mos mi gri shumë. E kam porosi. Mirë, hidhja aty tani, se do bësh dhe të bardhën e vezës aty. Këtu të bërë? Pa. Pa, prapë unë përgjithësi për këtu. Hajtë, po e provoj. Se mi le mua këto gjëra. Hidhi këtë asi. Dhe le këtu. Bravo, ta shplajmi që ka të dhe të thaj. Ja, kjo ishte grirësja me të cilën në bëm biskotën. Pra, të bardhat, të verdhat e vezve që si u zbardhën. Ja, të japim një të shplarë kësaj. Ashtu, dhe shef tani. Dzo, dzo. Dhe ta faj pak. Pa. Dzo, dhe shef si shbërë këtu? E, mirë, mirë, kreme të rra. Tani, luk, luk, ose me spatul, unë do të shtoj. Mascarpone. Nuk do ta trazoj tani më me mikser, po do ta trazoj me spatul ose me një tel vezësh silikon. Vazhdoj përsëri. Shumë bukur. E vendos atë? Mm-hmm. Do vendosmi atë? Prit, jo. Tani ndryshojmë, po. Do vendosim edhe këtë. Kjo ndërkohë është për po, vezët. Ti hedhë gjithë direkt kështu zemë? Hedhi, vëri kapakun, edhe do t'i rrahim vezët. Duke hedhur dhe aty pak fare sheqer. Vazhdo. Kjo është që ta kthej në gjendje kremoze. Po. Tani rrotulloj pa frikë. Okej. Okay. Të dyshi? Të niveli i dytë? Ha, po. Ja ta shohë mirë. Shiko, shiko. Wow. Super. Po e lë që ta shohin edhe zonjat që na ndjekin. Bravo. Bëjmë një krem të mirë. Pra e pak, pra njëra ishte grirësja, kjo është për kremrat të ndryshëm në rastin konkret vezët. Pastaj kjo që ishte si rende dhe blenderi, se keni dhe enën e blenderit. Ta ullë apo ta vazhdoj? Bëjë mare, po. Vazhdoj që të mund dushin, në? Bëjë, bëjë një shikë e dushin. Kalë dhe një qikë. Apo duhet ta shohim? Mund ta shohësh një? Nëse do ta ndaloj? Ndaloj një? Ja. Se nuk e di si duhet, e pra ne nuk duhet të andaloj. Në. E lëm. Pra, paka shumë pat, jo paka shumë, për i pat dy nga përdorimet e procesorit, gjithashtu ju thash që keni dhe enën e blenderit për të grirë smoothie të ndryshme apo supra në rrasë të dëshironi që ta keni këtë pajisje, pra pa tjetër gjenë përdorim të gjërë, apo versioni për të shëndruar ndoshta. Unë mora shëmbullin e kungullit, po edhe karotat, për t'i këthyre në flet apo në fije të ndryshme recetat mund t'jenë për t'i sjell edhe. Kam parë të shumë me kungull, kam parë loje makarona, kungulli, edhe me këtë mund t'i bëni. Se i përket ofertës e këti procesori me disa funksione, me 800 watt pushim, me 2 nivele shpejtësie dhe kapacitetin 1.2 litra, do t'a përfitoni nga 150.000 lekë, po e them ofertë më mirë me pa zhurmë. Nga 150.000 lekë e përfitoni 120.000 lekë. Pra është çmimi i reduktuar, ëh, mirë, ëh. Shkëlqyshëm. Perfekt. Super. Huh. Se dhe unë kur i bëjmë këto demonstrimet këtu me pajisjet e reja sidomos, që unë nuk jam mësuar t'i përdor, jam kështu, do dalë bukur, do dalë mirë, por doli fantastike, ka dalë me një shkëlqim,
të përkryer dhe fiks ashtu siç na duhej. Një marengë e lëmuar, e shkëlqyer, shkëlqimin e ajip sheqeri dhe shkëlqyshëm. Ja pra, e solla që të futet tek zoni brenda në en. Dhe ja. Mbaroj. Bire këtu tani, mjaftë pa e këzone, se do të shohon. Ashtu dhe shumë mirë. Shumë mirë. Bravo, bravo, bravo. Mirë, do të shohim edhe njëherë tjetër recetën. Edhe njëherë tjetër recetën, ju lutem që të lexojmë përbërësit. Pra, për tiramisun në gotë, ju duhen përbërësit që... Do më nxjerrni një çik apo ti lexoj vetë këtu unë? Jo, më i nuk... them unë s'ka problem. Nuk i sjell njëri. Katër kokra vezë, të cilat do t'i ndajmë? Të verdhat nga të bardhat. Gjithsej, duhen 100 gram sheqer, 50 gram do të razojmë të verdhat, dhe 50 gram shin tjetër do të razojmë të bardhat. Tani, mbasi të razuam të verdhat me sheqerin, derisa e verdha e vezësh filloj të zbardhet dhe të rrisi volumin, e ndalojmë dorën dhe hedhim pak nga pak mascarponen, duke e të razuar gjithmonë me dorë, jo me mikser, dhe bëjt një salcë e plot. Rrahim marengën me 50 gram sheqer, marengën, do më thonë vezën e bardhë, dhe pastaj e shtojmë tek përzierja që kemi me vezë dhe mascarpone. Ja. Mbaroj dhe kjo, e largojmë, i trazojmë së bashku dhe këtu është salca kremi që jep shije absolutisht të mrekullueshme, tiramisus. Kam kaluar, do me thonë, në ndonjë pasticheri, ndo njëherë që kam shijuar tiramisu, sa e kam vendosur lugën e parë, e kam kuptuar që ka pana dhe nuk e kam përfunduar. Ndo njëherë këtë të bardhën e vezës e ngatrojnë me pana, komplet ja prishin shijen. Tani, do të marim ato gotat e shkurtra që kemi ne. Këto zënë vëllëta? Po. Nja, ti sielon tani. Tani, ju mendoj që është mjaft një mbëlsirë, një sa për të mbëlsuar, se edhe mund të bëni dhe më shumë, gëpë gotë më të madhe, po. Ma kapën djersët. Po, se... Filojmë, si... unë do mbush një gjep pasticherie me këtë kremin, dhe po japë një ose dy shëmbuj, e më pas të tjera të mbushim me vonë. Ja, ti ka lepe. Sa e rëtë mirë gatimi me preshë, bëm. E, do të kalojmë pas taj në... Ta në që të bëjmë për para. Shumë mirë. Atëherë tiramisu në gotë. Panim shumë shpejtë. Mund të merrim edhe një pjatë nga ato katrore që kemi ne. Po, zonja Vjosa, që ti vendosim aty sipër, ë? Po. Në rregull. Ja ku e kam. E ta vendosim shumë pranë zonjës Vjosa, ta ketë këtu dhe ti vendos të përfunduarat. Bëjmë dy njerë. Kjo gota që ka të qikë se të ciflosme. Filojmë bazën me kremë. Edhe që këtu ka anët. Do jetë me shtresa në ngjyra? Po, pa tjetër, një lukë. Se duke pare edhe kafën, ja edhe biskota. Lukë është baras me një biskot. E hapim. Dhe tani këtë. Tu kam bërë një Nescafe, po e shikoni ju nga vetë luga, që kam bërë shumë të plotë. E përthith kjo avash-avash, mos u shqetësoni hiç. E lë pak, derisa të përthithet nga biskota. Dhe filloj përsëri, duke hedhur kremë.
Shumë bukur duket. Përsëri biskot. Mirë është të hapet biskota deri tek cepat, prandaj e griva. Domino, shija e kafes. Në fund fare, për ta pudrosur, mund ta pudrosim, jo se s'mund t'ja lyni biskotat, po nuk do kryojnë këto vijat, kështu kaq të... Super bukur dhe shishme shumë duket. Të bëka për vete me sy. Këtu, tani, do vendos një letër që mos bëj tavolinën pis. Është momenti i pudrosjes? Po, sigurisht. Me një qik kakao. Sa të bukra dolën. Edhe në pamje, edhe për teleshikuesit që na ndjekin. Dhe shumë të thjeshta për të përgatitur në shtëpi, njësoj si të blera në pasticeri, po ama më të shishme, të freskëta dhe më të shishme. Super, të lumshin duart. Edhe ju buftë mirë. O, zënja Vjolca, sa e bukur. Tani këto tjera t'i bushim avash avash, se unë do merem i qik me gatimin, ta edhe në tepsi. Të të ndimoj për t'i hequr ato përbërësit edhe enat? Po, do më bëje shumë derë. Se nuk na duan, bushen për gota tjera i bëm vetë pastaj. Dhe ka ndalë ka ishtë mira të gjitha gjërat që ka përzënë Vjolca. Si gjithmonë. Ma po më vjen të aprovoj. Mund të aprovosh. Të bëjmë fotografinë, e ka Exoni atë detyre në fotografisë në fund dhe po se lashre hatë, mërzitet. Ja, ku, krye dhe kjo punë. Tani, këtu prejshët ka një qik lëngë, por do t'i fusim në furë dhe nja 15 minuta. Ja, ju do t'am pikës, më besoj edhe përfundon idealisht. Ja, dhe kjo është të duhet në fund, zënja Vjolca. Jo, ajo më duhet kur ta servirë. A, bëhën servirje, nuk futet në furë. Po, servirje do t'a kemi këshu një shtratë bazën me pure patate, dhe si për do t'jenë preshët me lukanikun, edhe me pak fare majdanos. Si thua ti? Ajo ka dalë shumë mirë. Pak të në kuptoj nga aroma, sepse duke qënë këtu ne e kuptojmë që nga aroma se sa nga të smu e se është si shije, presh me lukanik, receta e parë që soli zënja Vjolca, pasaj nuk e vëndë dyshim që do t'jete mirë për faktin që ka fix brënda, lukaniku fix me rigon, dhe për më të rëndësishman që e ka bërë zënja Vjolca, asë njëherë nuk zhgënjen. Ka një dorë magjike, që fardo që gatuan e bënd super të shishme. Faleminderit, Katerina. Kjo është komplimenti që më përqenë. Kjo është e vërteta, zonja Vjolca. Tani, për kaq vite sa u bën që gatua ju të besoj. Qik fare, ta marim një të dyja. Jo, ta marë se ka me shumit, s'ka sa të duash. Ta provojmë një të dyja se për të dhe një opinion, një ide se sa e mirë ka dalë. Shiko, nuk është se ka shumë lëngë, po duke e lënë në furë, fura kryon një komoditet, si kur ma bën këtë salcën, si më të mirë, ja. Ja, sa lëngë ka. E më pikës mirë e mirë. Ajo pureja me patate, s'ka bukë, pra ndaj kemi vëmë purejnë me patate, që të minimizojmë bukën. Jo, për gjë, po edhe s'kemi gatuar bukë sot, ke ajo... Të bukë bërësja, të pajisja. Ka marron këto? Këtu, kur të mbaroj, do të vendosim vetëm pak majdanos, ti në tirim qikë më në si përfaqe këto lukanikë, që ti kemi unë i fora. Endava për gjusë në zonja Vjolca, ta provosh dhe ti? E provova, kam provova. Provova për krip, se do t'i idhja krip gjelës. E kështu që rira hatë për mua ti, se... Pra ndaj jam shëndoshë. Me ndonë ti se bëhet gjë këtu pa e provuar unë? Në fakt jo. Tani e vendosim në furë për 20 minuta, në temperaturën 200 gradë. Me që e në kemi si qeramikë.
Super, super, super e mirë. Egzant, pëlqen? Ha? Një ke super racion. Dhe të jam i sun të abonona tani, dhe hiqë më skide. Pa kafe? Po së quet i ramisu. Së quet i ramisu pa kafe. Mërë egzon. Ropsh egzon. Kanë dalë shumë të mira, mos harroni të shihni recetat edhe të përfunduara në rrjetet tona sociale, ndërsa për rrugën që duhet të ndiqni, si gjithmonë klikoni në YouTube në kanalin zyrtar të televizionit Klan. Dy receta kaq të shijshme, praktike, me përbërës më së të thjesht, lukanik me presh dhe tiramisu në gotë, e servirur si një pikturë, tepër e bukur. Do të bëj punën tani se do bësh dhe të tjera ti? Angopeni ju? Jo. Jo. Shumë që të sa të më merë një natë. Më mirë, për i bëja. Ndërsa këtu ka përfunduar kompostoja, ta shtoj dhe verën unë që ta mbyllë fare si gjë, apo kur të ftohet, më duke të se. U the kur të ftohet, po. E pa të po e lë. Të ftohet komposto, ka përfunduar. Në hëm, paroj, u bë shumë mirë. Po, po nuk di ku ta vë, për ndaj po e lë. Si ta vë, ta vë në një gotë, në një... U, në një filxan. Zgjidh filxanin më të madh që kemi. Më, një nga këto me ngjyra, se janë të bukur, po. Ja, po e marrë kështu si që është, edhe me pjatën. Ja, ja, të japë edhe një këshu, garush të vogël. Edhe ta vendosë që ta shojnë edhe anvisat, është e nxehtë, sa po ka përfunduar, sepse ta një mbaroj minutajë, si që thash. Komposta e në hirë thuet që do bëjmë edhe o shaf me kumbla, dakord? Për të gjitha frutat e... Thata, ndiqet e njëjta rrugë. Ja, si është bërë, besoj mund të shohin edhe zonjat. Kjo ka kaluar në procesin e blenderit në fund, pasi është zirë. Ha, po ku, nuk e tisha ta kalohen blenderon? Nuk kalohet, të dherë nuk vendosë ta i si opcion, kam përshtypjen, ndërpritet në atë moment. Ja, nuk e tisha. Është bërë kështu si recel. Në blender. Ja. Pas ka dalë si pek mes. E, një gjë kremoze, për shumë e mirë duket nga era, nga kumbulla. Në fakt, nuk isha dëshirë që ta kalojën blender. Nuk i dojën blender? Mirë, herë tjetër do të bëjmë pa e vendosur në atë version. Da bëjmë ndryshe. Ja ta ishë pak edhe enën. Ja, kështu, Zoja Vilta, do t'i bështi ato tani dhe gjitha? Unë kam punë këtu, ty suksese, për shëndetit të ftuarit nga ana ime, dhe... E kemë frigorifer në që ose kam ikur unë tiramisu. Faleminderit. E di gjithmonë, sa herë mbarojmë veç normalisht, sepse Zonja Vjolca përfundon, tani unë mbaroj një orë më vonë. Nëse është larguar, më gjenë zonjat që punojnë këtu dhe më thonë, na kalëm porosi Vjolca, ëmbëlsirën tënde, zakonisht e ëmbëlsirat njërë është e sigur që nuk më haronë. Do theme vetëm për hertë fundit numërin e telefonit të Ken Wood, në rrasë se dëshironi që të porosis një nga produktet që patë sot, 06-19-944-24-25, të gjitha produktet janë në çmim të reduktuar, nuk do t'i merni në çmimin e parë, por në atë që unë gjithmonë ju themë është çmimi ofertë, sepse është në periudhë oferte se cili nga produktet, Ken Wood do të cilë shumë shpet edhe produktet të tjera, edhe këtu në shi e shtëpje, do t'ju tregojmë edhe përdorimet e tyre. Kështu që nëzitoni, bëni porosit tuaja, qoftë përgatitjes supës, pajisjes supës, qoftë procesori që ju treguam sot duke grirë edhe vezët, duke i grirë vezët, biskotat, ose të bëmë të bardhat e vezës krem, apo duke i përdorur si blender me enën këtu, ka shumë produkte po ju të regojmë enkas që ju të shihni sa thjesht përdoren edhe sa shumë pun ju bëjnë. I ka Zonja Vjolca, po kalojnë nga ana tjetër. Mirarç. Shihemi, pafshim. Bashkë pafshim nesër. Pafshim. E vura shumë kesh prizën e të parës, ajo bëri zhurëm, edhe si duket ka bërë një tip masën një moment, dhe nuk punonin pajisjet. O zot, paniku, niveli,
A mund të marrë një moment për të komplimentuar Katerinën sot, është bërë shumë bukur. Shumë shumë faleminderit. Ta mendosh që ka ndryshuar stil, ka veshur atlete Katerina që ka kurt takat në ekran, po. Në fakt sot nga që kisha shumë çelur shumë nga ti nga xhaketa, e zbuta pak. Tamam, shumë re, shkela të tokë tamam. Ju falenderoj shumë që erdhët, Agida si gjithmonë do na ndihmosh pak me përmbajtjen. Patjetër. Do të jemi sot me Elisavetën, e cila është nga Rusia, por prej 11 vitesh jeton në Tiranë. Kam përshtypjen që së fundi më kanë pyetur, e kanë bombarduar me nuk e di shumë kërkesa, mendime për gjithë situatën që është. Megjithatë ne do të flasim për jetën e saj këtu, për aktivitetet, por patjetër edhe se si ajo ndihet me situatën që është krijuar tashmë. Më pas do të jemi me logopeden Aurorën, mikën tonë të emisionit, për të folur për belbëzimin. Pasi ka shumë fëmijë që edhe pasi më fillojnë të flasin, nisin më tej të belbëzojnë, kanë pasiguri prindrit, kështu që këtë pasiguri do t'i shuajmë pak më vonë me Aurorën. E madje me sa kam informacion edhe të rritur, normalisht kanë, nëse nuk e trajtojnë herët belbëzimin, e vuajnë si të thuash në thënieza këtë pasojë në jetën e tyre. Unë deri më tani e kam ditur që nuk trajtohat. Nuk trajtohet, është diçka e lindur edhe nuk ka kur. Trajtohet realisht, dhe rikuperohet shumë. Dhe më thënë, në studimet e fundit që kanë dalin nga vëndet e zhvilluara, thonë që edhe mund të rikuperohet në mënyrë totale. Pra, mund të shërohet në thonjëza, sepse pa diskutim nuk është një sëmundje, por përdorim në thonjëza termin shërohet, kështu që pa diskutim në përmjet në dimës profesionale, arrijet që individit të fitoj një siguri shumë të madhe dhe i menagjim shumë të sakt dhe korekt të pjesës e belbëzimit. E qartë. Dhe kam bindjen që si unë e mendojnë shumë njerës të tjerë. Po, me thënë drejten, deri diku në është ta kemi paragjykuar këtë gjë, por unë një shëmbull me të dëgjuar gjithmonë në një ish presidenti SBA-s, por edhe presidenti aktual Biden, kanë qënë persona që kanë vuajtur, le të themi, deri vonë belbëzimin, por me trajtimin e nevojshëm, ja kanë marrë dorën dhe më pas janë shndruar në orator të vërtet, siç u takon se duhet jenë në fakt presidentë. Si që është realisht, nuk si shikohet tashmë kur ai jep fjalimet të tij, që është goxha fluent me pjesën e të folurit, pra do të thotë që ka punuar shumë fort, sepse pa diskutim trajtimi kërkon dhe vullnet shumë të fort nga individi, por ja, siç shikohet, ka raste suksesi të pafundme. Të gjitha këto do t'i bisedojmë së bashku me të dyja të ftuarat dhe me juve gjithashtu, sepse në fund do t'ju presim me telefonata për logopeden. Shkojmë në publicitet, takohemi pas pak. Vjojmë bisedën me Elisavetën, Elisaveta Biba, eftuar a jonë, e cila në fakt është ruse, por ka 11 vite që jeton në Shqipëri. Një vendim, nga erdi këtë vendim për të ardhur këtu? Ju jeni martuar me një shqiptar, nështë kjo është arsye? Dëshuria jetës. Dëshuria jetës. Po si ju njohët? Kam qenë këtu për dasmën shqiptare, si që ju kuptoni është një gjë shumë veçantë, plot gjërat të bukura, traditet, dhe kam ardhur për të parë si diçka e egzotike, do thosha unë, e një shoqe që është shqiptare, po kam mbaruar masterin në Mos, ka tje unë njihim ne, dhe jo me kaftuar, do të kalosh pushimet, në Shqipëri dhe të jesh prezencë në dasmën time, tha jo, edhe unë thosh pa tjetër, një që ka interesante. Dhe aty e njohet në dasmën, apo gjatë pushimeve ndoshta që ke qëndruar këtu? Në filim kam bërë pushimet, e mbylla pushimet me dy dasme, dhe vetëm kam qenë prezente dhe në dasme e nusës dhe në dasme e vendrit. Dhe të pëlqyen, besoj. Shumë. Vete bërë dasmën njësoj? Kur ishte radhën time, ishte shumë stresuar të jem sinqert, me i din që, okej, këto gjërët janë të bukura, po e vërtet e prezentën kulturën, dhe isha nuk do kërcej në karige, nuk do kërcej për leku, se kur kërcej nusa e hedhen lek familjarët. Dhe kishe ca kufim të mitë personale, po si për fundim u knaqe shumë, kërceva dyherë në karige, kërceva një qirekore për lekët, dhe më tërë, po e vërtet ishte gjithka jashtë zakonshme, edhe mendoj është një hapja e duhur për një jetën këtu, duke, dhe më tërë, ndërtuar familjen, ishte shumë e veçanë. A ishin familjarët e tu nga Rusia në dasmë shqiptare? Më shumë, ka qenë motra ime,
kanë qenë kushurir në tim, për fakt të keqë nuk ardhur mami dhe vllai me familje. Në ishën momentet e fundit që nuk u bë mundësi për të ardhur. Kisha rreth 20 vetën nga Rusia, ishte lizeqme sepse kanë ardhur në Malezi, dhe kufitari nga Malezi, po pyt, po ku përshkoni gjitha i furgon 20 vetën, edhe ta thëmë për dasmë, a, për dasmë, kaloni, nuk ka një vojt për dokumentën, atë më të një moment. Po, bukur, pa ma 20 vetën, besoj e këri qënë shumë pak në krasi me fisin e burit. Po, ishen më pak. Po edhe shoqirin time e ka... Se në zakonisht e kemi dasmat shumë të më dha, e kalojmë 100 njërës të tuar. Ishëm brenda 100 veta, po edhe shoqirin time e ka bërë ca, dhe më të në ca lojra, ca elementen nga dasmë rusë. Shqy që kjo ishte e bukura që bashkuam kalinkën edhe dasmat shqiptare e kërcejnë, apo jo? Po, po. Jo, nuk ishte vetëm pjesë e kalinkës, pa tjetë. Oke, këtu ndalemi pas të kundinja. Besoj një jetë e këndshme e pozicionuar në Shqipëri me ndryshim nga Rusia, si të zhdukur? Unë asë njëherë nuk kam bërë pishman pëse kam ardhur këtu, apo pëse jam këtu edhe deri sot. Gjithmonë të kam parë mundësit të ndryshme nga jetës e kaluarës në Moskë. Mendoj që për gjdo sezon e jetës ka gjërët të duhur edhe une e kam bërë maksimumi dhe më tënë, e kam shijuar shumë dhe jetën atere në Moskë dhe jetën këtu. Këtu jam të ashtë si një grua, si një mama, si një drejtuese biznesin ndërkombëtar dhe shikoj që më pëlqen shumë pozicionin tim, më pëlqen shumë vendi ku jam, familje që mund të siguroj gjerët për familjen këtu ashtu si që dëshëroja. Jam e lumë tërë këtu. Bukur. Po për familjen, si ka qënë, që ti të zhvendoseshe nga Rusia në Shqipëri? Në fakt, mamaja ime, pasi vdiq babaj, kishte një martesë dytë dhe ka, dhe më tënë, a ishte nga Estoni, ka jetuar në Estoni, pastaj ka jetuar në Finland me bashkëshorti e dytë. Motra ime është martuar me Amerikani. Vllajnë tim prapë është martuar me një vajzë cili nuk është slave, është nga popujt, nga Rusia, po popujt me kulturë tjetër, tatar. Dhe më tënë, familje ime ka qenë gjithmonë të e hapur ndaj, dhe më tënë, edhe komësive të tjera. Po, komësive të tjera, vendet të tjera, dhe më tënë, të jeshtë të lumëtur, kjo ishte, të themi, për Rusin nga gjyshi, nga nena, nga familjarët të mitë. Kuptova që pra vetëm nëna juaj ka qënë ajo që mund edhe të ishte në dasëm, por nuk ka qënë për pamundësi, besoj jo emocionale, le themi, jo çështje konfliktuale. Jo, ishte çështja e dokumentesh. Çështje dokumentesh. Po, në fakt ka qenë duke kaluar kontroli e pasaportës në aeroport, kur kufit e finlandeze thanë që ju nuk mund të shkoni pa vizë. Po ajo ishte e bindur që fakti që jeton në Finland ka dokumentet të duhura që nuk ka nevojë për vizë. Dhe më të në ishte e vërtet minuta e fundit që ajo këtu shikon avionje dhe nuk ka si të hip në avion. Dhe më të për mami ka qenë shumë e vështirë. Po ajo tha isha në depresion 3 ditë pak dhe më të në bisuar që vajzë po martohet dhe unë nuk mund të jem atje. Duhet jetë e vështirë shumë. Edhe për nusën. Bitë gjitha, po, që është në ditën e saj më të bukur dhe nuk ka njëri unë më të shtrejnë. Pra, po, e vërtet. Se i përket qëndrimit këtu në Shqipëri, misionit tua, ju jeni me një mision shumë të mirë i cili ka në fokus luftën dhe bullizmit, një marrëdhënie të ndërtuar më të mirë mes të rinjve kryesisht, dhe puna juaj ka qenë edhe në bashkëpunime bashkëpunime të ndryshme, e shtrirë në teren konkretisht, e marrë me situata reale, aktuales. Cilat kanë qenë ato problematike që keni vënë në këtë aspekt në shoqërin shqiptare? Në fakt, unë prezentoj qendrën mësimore anglisht për fëmi, dhe kur punon me fëmi, nuk jep vetë mësim
mësimi i fat e gjuhës, ti vërtet e ndikon të karakteri, të perspektivët, të dëshirët të mësuarit. Pra ndaj, një pjesën nga mësimet të tonë janë fushatët të vazhduashme, cili ne i quem Young Heroes. Edhe fushatët e kanë prekur teme të ndryshme gjatë periudës që nga 2006-2010 që e kemi njësur këta fushatët. Mm-hmm. Kemi prekur temën e lidzimit. Ne duam që fëmi të kenë dëshirë për të lidzuar, të kenë kuriositet, të kenë një traditë në shtëpi. Prap, në qofë se ne punojmë me fëmi, ne punojmë edhe me prindrit. Ne duam që të nëzitëm dhe familjet që të marën një njësja, dhe më të një iniciativ e bukur. Po, existon kjo e shikon të fort apo të vakët si mardënje, si bashkëpunim? Unë përgjithsisht shikoj shqiptarët janë të hapur në gjërat e reja, dhe në qofë se vlerësojnë që pjo kjo është gjë e duhur për fëmijën tim, janë të hapur, të mbështetur, janë gatshëm të në bashkojnë në iniciativë që fa bëjmë ne. Prandaj ne këtë fushatet e adresojmë si një mundësi familjare, që bashkë me prinderit ne duam të bëjmë këtë impakti të kultura e re, të jeta e re. Të themi për të ardhme, se sot këtu e Shqipëria, po ne jetojmë në kohë shumë dinamik. Ne jetojmë në kohë që po përpiqemi nga shumë anë, nesër të jemi pjesa e bashkimi evropian. Dhe këtu ka shumë gjërat për të ndimuar fëmijët, për të ndimuar prinderit që të jenë ata si guidët për fëmijët, për gjeneratën e sotshme. Ne shumë vlera sociale, në shumë aspekte sociale. Mm-hmm. Prandaj kemi prekur aspekti mbrojtjes e natyres, riciklimi, kemi prekur aspekti ndimuarit prap me iniciativët që fëmijët e bashkohen kësaj nisjes, jo vetëm rriturit apo fëmijë me dëshirë dhe duke mësuar ata. Të ndimuarit, këtë vit e fundit ishte kampanjë mbi mirësisë, mbi ndimës, mbi të jesh bujar, të shikosh nivoja e... Gjerë, fakt që duhet i mësojnë fëmijët kudo në botë, po, janë tipike ndërtim i marrëdhënieve të shëndetshme. Pikërisht, ajo është ideja që ne përgatisim një fëmijë që të jetojë në socium më të ngjyrë, jo vetëm në Shqipëri. Dhe prap, nuk duam të mendojmë që këtë do mëson shkolla. Pa tjetër, gjithdo gjë niset nga familje, prandaj pjesëmarrës aktiviteteve janë familjet bashkë me fëmi. Qoftë të vjegjël, qoftë të rritur, si që përmen. Ju keni gjithashtu një vajzë, apo jo? Kam dy vajzët. Ke dy vajzët, po, njëra 7 vjeqë, tjetëra 1 vjeqë. O, ti kesh me jetë. Ti kesh me jetë. Pra, kuptoj kanë lindur këtu, po rritën këtu, kështu që janë shqiptare, si të thuash, në formimin e tyre. Uh-huh. Dhe më tënë, unë si mami e kam folur vazhdimisht në rusisht vajzës, në familje e flasem Shqip, normalisht mëson anglisht si gjuha mëm të kursi të metoda që prezentoj unë në Shqipëri, dhe tani në fakt është në klasë e parë shkollës italiane si gjuha e katërt. Wow. Dhe kjo është e bukurë që nuk po përmend që, më kupton, që kam baruar si lenta, po si një shkencë këtë gjuhat. Ajo ndjen shumë natyrshme, ajo rritet në prezencë e shumë gjuhat të huaj si gjuha me. Përveç jush, mamaja juaj, ma mirëmendje, po ndoshta edhe gjyshrit tuaj, nëse nuk e di nëse janë, sepse për në rastin tim për shembull ne i kemi stër gjyshrit, nuk e di nëse juve i keni gjallë, shpresoj, kanë qenë prezent edhe tek fëmijët tuaj për t'i trashëguar ndoshta disa gjëra nga Rusia, nga kultura ruse? Gjyshja ime kishte shumë vite që ka punuar si drejtoresha në shkollë dhe si mësuese. Është kjo në fotografi, më fal se po të ndërpres. Ti je për ilustrim. Po, gjyshja dhe gjyshja ime, po. Dekorata gjithashtu. Gjushja në fakt është mësuse gjuhës rusë dhe literësisë. Dhe kuptojt fokusi asaj, dëshira asaj për të mësuar brezët të ardhshme, vlerëve, gjuhë, pa tjetër edhe ato që vetë shteti e krinojt për autorët të ndryshme, për arritje në sferët kulturës të ndryshme. Gjushja gjithashtu, dhe më të kishtë mision një vetë, duke qënë që ka qënë në luftë botërore e dytë,
gjithashtu ka përsjell shumë këtë dëshuri për vendi, për Aveo, dëshuri për liri, që të vlerësoj jetën. Ka qenë pjesë e luftës së dytë botërore, që ta riftheksoj se doja ta lidhja pak edhe me këtë situatën aktuale, ndaj po ndalem edhe pak. Në më tënë, Gjyshi vdiq tashme, vdiq në mosha 93 vjeqë. Gjyshja është ta një 93 vjeqë, është mirë shëndosh dhe jemi në, kemi një blidhja familjes në WhatsApp si një grup ku ndajmë lajmet, kur e postojmë fotët, unë filmoj videot kur goca ime këndonë në rusisht, apo një vjersha, apo ca gjerët e tjeret. Është, ne e themi që ajo është si një klub komunikimi e gjithë familjes tonë që ne tashme jemi shpërndar në shtetet e ndryshme. Dhe lufta. Elisabet, unë di që ti ke një histori që lidhet me Çernobilin. Pa. Ke ndo një loj meraku ose frike që diçka e tillë mund të rikthehet lidhur edhe me situatën që është tani? Të jem sinqert, nuk dua të shkoj atje, dhe më të në pavarësisht që përhapur këtë mundësi, reziku, nuk dua të shkoj atje, sepse është vërtet një tragedi e shumë jetësh, jo vetëm atje në vend, po kuptohet që atëre u shpërndar këtë reziku edhe në vendet e tjeret. Nuk dua të mendoj që mund të jetë, mund të ndodhë diçka e tjilë. Pra një tjetër tragedi si ajo e Çernobilit. Po. Ku ju më duket keni humbur të afërm? Babai ka qenë atje si inxhinier në moment kur u bë shpërfimi dhe si pasojë, domethënë që e ka marrë rreze ai pas disa vitesh, duke kaluar një sëmundje që është të shërueshme, thjesht nuk ka rikuperuar trupi sepse e ka marrë këtë rrezet. Domethënë vdekja ishte si pasoja që e ka. Pa ka shumë familja juaj paska qenë lidhur me situatat këti loj. Gjyshi juaj me luftën e dytë botërore, babai juaj me këtë shpërtim shumë pankesh të Çernobilit. Pra, kam përshtime se edhe gjëndja tani në Rusi, Ukrajin, duhet ju ketë të rënditur akoma dhe më shumë. Keni akoma familjarët tje normalisht në Rusi? Kam familjarët në Rusi, po pa tjetër. Ne të gjithë përjetojmë këtë frikë, dhe me të në gjithë ditë që pozgjatët lufta, gjithë ditë e përjetojmë që jetët humbasin stres shumë familjet, pas siguri për ata që kanë ikur dhe kanë lënë gjithë gjithë pas. Dhe me të në duke digjuar historitë të gjyshit, ne edhim, dhe me të në... Pasojat. Edhe pasoje, edhe... Sa e rëndë është psikologjikisht për gjdo brezë që e kalon këtë gjë. Motra jote është atje. Doa jote largohet nga Rusia? Motra ime indien, do më tënë pavarësisht që ka gjithashtu, do më tënë e përjeton që këtë nuk e njof asë një njëri që është në bështetjet, ato që po bëhet. Asë një rusë nuk e më bështet luftën? Unë nuk e njof personalisht, nuk mund të them për gjithë rësi. Po, për të njohur të duaj. Po, në rrethi shoqërisë, apo të afërmit të mitë, nuk e njof. Dhe përveç fakti që ti qëndron ati dhe ti dashje pa dashje e je ati edhe më tënë edhe ti përfajson më tënë kombi rusë që tashme është kundër të kombi tjetër. Po edhe nga nga ekonomike tani ka shumë pasiguri, ka shumë pas stabilitet, çmimet po rriten, rubël po bijet. Dhe më tënë, si cili tani vendosë për vete, dhe më tënë nuk mund njëri të ndryshoj politikën e shtetit, po... Fisht shëkon, okej, qa ishtë më i mire për mua, dhe motra ime konsideron që nuk dua të vazhdoj të jetoj në Rusi. E kuptova. Unë urej shumë që kjo gjithë të zgjidhet sa më shpejt, sepse popujt, njerëzit e thjesht, janë ata që i vuan pasojat edhe pse mund të jenë totalisht kunder politikës e vëndit të tyre. Falemderit, do vjen të qëndrojmë bashk, do të shkojmë në publicitet, pas pak do të flasim për bëlbëzimin me logopedin Aurorën. Do të vijojmë tani, do të flasim me Aurora Lushe, i logopedën që kemi tëftuar. Nisim me njëherë, çfarë është bëlbëzimi? Për ta kuptuar nga një letimi e folur normale, një problematik është kur?
Bezimi, bezimi është një çrregullim i të folurit që manifestohet me problematika të shpeshta dhe të dukshme të rrjedhshmërisë të folurit. Pra ka të bëjë në mënyrë direkte me pjesën e të qenurit fluent ose jo. Kështu që bezimi ka lidhje direkte me atë me mënyrën se si ne flasim rrjedhshmërinë të folurit ton. A mund ta ngatrojmë ne ndërkohë bezimin me ndonjë ndalesë të zakonshme përgjithsisht tek fëmijët e vegjël rreth moshës 2 vjeç dhe vjeç e gjysmë që kanë atë pjesën e bumit të shpërthimit në të folur, ka momente që kanë disfluencë në pjesën e të folur, pra pjesën e rrjedhshmërisë, por kjo është një situatë normale nëse zgjat pak, sepse fëmia do të thotë sa më shumë gjëra në të njëjtën kohë, po merr shumë informacione, po shpërthen dhe do të marr sa më tepër vëmendje nga prindi që të arritë të thotë gjitha gjërat që ai dëshiron. Ky është moment një disfluencë tipike, pra diçka normale që ndodh në zhvillimin gjysor tek fëmia. 2-3 vjeç, ë? 2-3 vjeç, përgjithsisht në rreth kësaj moshe. Por ndërkohë, kur ne shikojmë që fëmia edhe pas moshës 3 vjeç e gjysmë që ka shpërthyer me të folur, arrin të flasë në mënyrë të shkëlqyer, komunikon, bashkëbisedon dhe sërish ka pjesën e bilbëzimit, atëherë duhet të vazhdojmë të shqetësohemi. Përgjithsisht ato indikacionet më të shpeshta që duhet të drejtojnë prindin tek logopedi janë momentet kur bilbëzimi zgjat më tepër se sa 6 muaj. Përgjithsisht kur fillon mbi moshën 3 vjeç e gjysmë, që edhe ky është një indikacion shumë i rëndësishëm, momentet kur shikohet që fëmia ka filluar të shmang kontaktin me sy kur dëshiron të flas. Pra, ka një vështirësi që ai e ka filluar ta reflektojë edhe nga ana e kontraksionit ose pjesës së tensionit muskular, kështu që këto janë momentet ku prindi duhet të drejtohet tek logopedi. Pa diskutim, edhe një indikacion shumë i rëndësishëm është momenti kur në familje ka të afërm që kanë pasur një histori të bilbëzimit. Edhe trashëgohet. Sepse është diçka trashëgueshme. Së fundmi studimet në vendet e zhvilluara kanë arritur në konkluzionin se bilbëzimi është një çrregullim që vjen si pasojë e kombinimit të disa faktorëve, që mund të jenë faktorë gjenetik, faktorët ambiental, psikologjik dhe faktorët të tjerë që ndikojnë tek prezenca bilbëzimit. Kuptojmë që fëmia bëlbëzon, mbetemi tek fëmijët fillimisht. Si duhet veproj prindi për ta reduktuar këtë problematik dhe për ta rregulluar, për ta minimizuar, pra, sepse ndoshta vjen një fund i kësaj, me sa na the në fillim në hyrje të programit. Po, pra, ka një përmirësim pa diskutim në bazë të qasjes që prindi i jep kësaj vështirësie të fëmijës. Një qasje shëndetshme bën të mundur që fëmia të ndihet më komod për të biseduar me prindin dhe të mos të ketë pastaj praninë e stresit dhe ankthit që krijon një rreth vicioz. Bilbëzimi sjell ankth dhe stres, pastaj ankthi dhe stresi sjellin më tepër momente të bilbëzimit dhe ky është një rreth që fëmia ka të vështirë të dalë pastaj nga kjo lloj gjëje pa pasur ndihmën profesionale. Gjithmonë i them prindërve që ka shumë rëndësi mënyra se si ju i qaseni kësaj problematike. Duhet në mënyrë absolute të mos ndërpritet fëmia në momentin që është duke folur dhe është duke bilbëzuar. Nuk duhet që t'i plotësohet fjala fëmijës, nuk duhet që të hiqet kontakti me sy. Le të themi për t'i lënë fëmijës të kuptojë që shiko, prindi nuk e ka vëmendjen te unë në momentin që unë nuk jam duke folur rrjedhshëm. Pra, kjo lloj veprimi arrin të ul vetëdresimin dhe vetbesimin tek fëmia. Një tjetër këshill që gjithmonë i japim prindërve është pjesa që ta stimulojmë fëmijën dhe ta përgëzojnë atë në momentet që fëmia ka një të folur të rrjedhshëm, që ai të memorizojë momentet kur ka qenë fluent, kur ka folur bukur në thonjza, kështu që ky është ai momenti kur i themi prindërve, thoja një fëmijës tuaj, sa bukur po flet tani, je duke thënë shumë bukur fjalën, ti po merr frymë siç duhet, sepse shpesh herë pjesa e këtij çrregullimi ka të bëjë me vështirësi që fëmia has gjatë frymshkëmbimit, pra frymarrjes dhe frymëzirjes dhe vështirësi në pjesën e kontraksioneve të muskujve oral, që ndikon në mënyrë direkte në pjesën e thënies së fjalës. Pra, duhet që prindërit të jenë shumë vigjilent me mënyrën se si ata i drejtojnë fëmijës, si reagojnë ndaj fëmijës në momentin kur fëmia bilbëzon. Pas moshës 3 vjeç është periudha në të cilën fillon ky trajtim? Përgjithsisht nga mosha 2 deri në 6 vjeç është momenti kur manifeston vështirësitë e para të këtij çrregullimi. Megjithatë, siç e theksova, në momentin që shikohet që bilbëzimi po zgjat më shumë se 6 muaj dhe është duke ushtuar, le të themi, ose janë duke ushtuar momentet kur fëmia ka vështirësi për të thënë fjalën, ky është
Pikërisht momenti kur ne të drejtohemi tek logopedi, tek specialisti për ta ndihmuar fëmijën. Por përgjithsisht është kjo grup mosha në të cilën fillojnë ato simptomat e para të belbëzimit. E zëm se fëmia nuk është kapur në kohën e duhur për të trajtuar, le të themi në këtë grup moshën që ne ndalëm bashk 2-6, është në periudhën e zëm të adoleshencës, një periudhë ku nis edhe bulizmi për ta lidhur pak edhe nga me Elisavetën që ndoshta mund të ketë ndeshur të rastet këtij lloji. Mund të rregullohet në një formë të caktuar kjo nga ana e logopedit, por nga ana tjetër si duhet veproj prindi? Absolutisht, në çdo moshë që individi është, ka rikuperim ose përmirësim të vështirësisë të belbëzimit, sepse në momentin që adoleshenti është duke e vuajtur le të themi këtë problematik me disa rekomandime të thjeshta, disa ushtrime ose strategji që ai mund të realizojë vetë në shtëpi mund të ta përmirësojë. Këto ushtrime janë pjesa e ushtrimeve të frymarrjes që është frymarrja diafragmatike, pra ai duhet të marrë frymë thellë dhe të mbushet me ajër, sepse siç e shpjegova, shpesh ato vështirësitë që lidhen me belbëzimin janë për sa i përket frymë shkëmbimit dhe problematikave me muskujt oral, dhe një tjetër ushtrim është pjesa të folurit gjatë frymëzierjes. Mund t'i ilustrojmë pak që ta kuptojmë? Po, patjetër. Pjesa e frymarrjes diafragmatike është një frymarrje thellë që bëhet me ngritjen e diafragmës. Pra, duhet që individi të marrë frymë thellë, përgjithsisht realizohet kur duke qenë shtrirë në krevat dhe duke vendosur një libër për ta pasur më të dukshme, dhe në atë moment që ti e vendos librin këtu, ai ngrihet lart kur ti je duke marrë frymë. Kështu që është vizualisht shumë e dukshme momentin që e bën në këtë lloj forme. Rekomandohet përgjithsisht të kryhet në mëngjes, duke qenë se është momenti që ai do filloj ditën, individi do filloj ditën, të jetë i mbushur me ajër, të jetë i qetë dhe të jetë ta vazhdojë atë ditën mbar, le të themi. Një tjetër ushtrim që mund të përmendim është pjesa e të folurit gjatë frymëzierjes. Në qofse marim procesin e frymë shkëmbimit, është një kurbe tillë që fillon këtu dhe pastaj ulet poshtë, që është pjesa ndjesë, është pjesa e frymëmarrjes dhe pastaj pjesa e frymëzierjes. Në qofse ne jemi tek pika kulminante që mbushur, nuk kemi, domethënë nuk kemi as duke marr frymë pas duke nxjerr frymën. Ky është ai momenti që shpesh individet me belbëzim ngecin, pra është ai momenti që ka një bllok të fluksit të ajrit që ndikon në mënyrë direkte në rrjedhshmëri. Në qoftë se ne tentojmë të themi fjalën në atë moment, do ta kenë shumë të vështirë, por në qoftë se ne fillojmë të nxjerrim pak ajër dhe pastaj të fillojmë të themi fjalën, do jetë shumë më lehtë për ta. Në qoftë se e marrim si shembull konkret, është pjesa për shembull për të thënë fjalën libri. Marim frym, libri. Është shumë më lehtë ta thuash momentin që ti ke nxjerr pak ajër, se sa ta thuash në atë pikën kulminante. E qartë. Një tjetër ushtrim është pjesa e të punuarit me ato fjalë që ne i quajmë fjalët trigger, fjalët që janë më të vështira për individet me belbëzim, sepse përgjithsisht ata kanë disa fjalë specifike ku kanë më tepër vështirësi për t'i thënë. Janë kryesisht fjalët që fillojnë me tingujt buzor p b m, dhe pikrisht janë këto tinguj që ne i themi atyre të punojnë, si të adoleshentëve si të rriturve, por edhe teknika që i përdorin me terapi. Ti praktikojnë sa më tepër dhe ti mundësojnë vetës së tyre që gjatë momentit që janë duke thënë fjalë me këta tinguj, ti thonë në mënyrë të lehtë. Përgjithsisht individet me belbëzim kanë tendencën që të bashkojnë shumë buzët, pra momentin që duan të thonë fjalën, po them buka, ato i kontraktojnë muskujt e buzëve duke sjell më pas një belbëzim, pra buka, që i kërkon më tepër kohë, merr më tepër kohë për ta thënë fjalën. Është pjesa zgjatjes së tingujt, një nga ato karakteristikat e belbëzimit. Në këtë moment ne ndihmojmë individin që ai ti thotë lehtë, pra i kërkojmë të ketë një kontakt shumë të lehtë të buzëve. Buka. Që të mos puthiten pra, mirë buzët. Të mos puthiten shumë në mënyrë që muskujt të mos kontraktojnë, të mos ketë një tension muskular që atë e ndalon për ta thënë fjalën saktë. Dhe kjo vlen për edhe për fëmijët e vegjël normalisht. Pa diskutim, por bëhet në formë loje. Me fëmijët e vegjël çdo gjëje bëhet në formë loje që ata të ndihen të lirshëm për të realizuar, të mos ndihen si të zënë, si të zënë në gratë për ta bërë këtë lloj gjëje. Shkojmë në publicitet, pas pak presim telefonatat. Gjatë publicitetit ne po vijonim në fakt bisedën edhe po pyesnim, po përsëritja e fjalëve, një gjë që na ndodh në fakt, një gjë po e diskutonim edhe me Agidën, për shkak të pak, nëse e thua disa herë, quhet belbëzim. Përgjithsisht belbëzimi manifestohet me në tre lloj mënyrash, me pjesën e përsëritjes së rrokjeve, që mund të jetë për shembull dua të iki, me zgjatje të tingujt në fillim të fjalës, siç mund të jetë a do vish, ose me pjesën e bllokimit të fluksit të ajrit. Pra, jemi duke thënë një fjali un
dua të iki, pra ka një blokim të fluksit të ajrit që e blokon plotësisht thënien e fjalës. Kjo është mënyra se si manifestohet betbëzimi. Ndërkohë, në momentet të përditshmërisë që ne përsërisim një fjalë disa herë, por janë momente spontane, sporadike, nuk është betbëzim. E qartë. Presim telefonatën, një të vetme në fakt për shkak edhe të minutazhit, por për të patur një pyetje disi ndryshe ndoshta. Kështu që okay, 069-500-505 është numri i telefonit, çfarë të bëjmë dhe si të sillemi nëse fëmia bëlbzon. Një nga këshillat që unë fiksova më së shumti ishte fakti që duhet të kemi kujdes me ankthin, pra të mos e shtojmë ankthin tek individi që ka këto tre karakteristika. Tani për ta konkretizuar edhe më shumë, mirë bëm që e theksuam edhe një herë tjetër këtë pjesë. Për ta kuptuar 100% çfarë është belbëzim. Pa diskutim, mënyra se si ne qasemi ndaj dikujt që ka belbëzim, sjell tek ai edhe pjesën e ankthit dhe stresit. Ideja është që e theksojmë vazhdimisht me prindërit që nuk duhet ta presiononi fëmijën, nuk duhet t'i thoni vazhdimisht thuaje fjalën mirë, rri qetë, qëndroi qetë, thuaj edhe një herë nga fillimi, ja se ta them unë, e them unë në vendin tënd, gjë që pa diskutim fëmijën e bën të ndihet keq. Edhe në, e fut te ky rrethi që në fakt më shumë se prindrit, nëse ne duhet të themi të tjerëve që rrethojnë fëmijën se prindi patjetër mundohet shumë për të voglin e vet, por më shumë të tjerëve që të mos bullizojnë atë që është duke ju mbajtur gojën në një moment apo edhe duke folur me thëmë se siç janë shumë fëmijë. Se pa, kam pasur vetë dikon në klasë dhe gjysma e klasës vetëm me tallte pas çdo herë që ai ngrihej në mësim. Dash në mësim nuk ngrihej, domethënë kishte stepje për të bërë gjëra të tjera. Fatkesish ka etiketime në fakt për persona që belbëzojnë, pa etiketime të tilla që lidhen me inteligjencën e personit, gjë që s'ka të bëjë absolutisht fare. Në fakt unë më thonë që ka telefonata, por problemi është që unë nuk kam minuta, ndaj më mirë sot po e lëm, që të mos mbetet edhe pa përgjigje telefonuesja apo telefonuesja, por herë tjetër do doja shumë që ta ripërsërisnim si temë, përderisa pas ka interes, dhe do të mundohemi të lëm disi më shumë hapësirë edhe për telefonuesit. Absolutisht. Ju falenderoj shumë. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët. Do të takohemi përsëri nesër në Shi e Shtëpia.